Shanghai goditet nga tajfuni më i fuqishëm në 75 vitet e fundit. Qindra mira njerëz u evakuan pasi një tajfuni fuqishëm goditi qytetin më të populluar të Kinës, Shanghain. Tajfuni Bebinca ra të dielën në mbrëmje në zonën bregdetare të qytetit të ri Lingang në lindje të Shanghait, tha administrata meteorologjike e Kinës. Kjo është thuhia më e fortë që ka goditur Shanghai në 75 vjet sipas mediave shtetërore kineze. Nga raportimet paraprake, më shumë se 400.000 njerëz në zonën metropolitane të Shanghait u zhvendosën të dielën në mbrëmje sipas zyrtarëve lokal. Rreth 9.000 njerëz të tjerë u evakuuan nga Kongming, një ishull në grykderdhjen e lumit Yangtze, që është gjithashtu pjesë e Shanghait. Qindra fluturime u anulluan pasi dy aeroportet kryesore të qytetit ndaluan të gjitha fluturimet. Shërbimet e trenave gjithashtu u anulluan dhe autostradat u mbyllën. Një kufizim i shpejtësisë 40 km në orë u vendos në rrugët brenda qytetit. 25 milion banorë të Shanghait ishin këshilluar të qëndronin në shtëpi përpara mbërritjes së stuhisë. Është e rrallë që Shanghai të goditet drejt për drejt nga tajfunët e fortë. Selia qendrore e qytetit për kontrollin e përmbytjeve tha se ata morën 10 raporte për incidente në lidhje me tajfunin, kryesisht pemë të rrëzuara dhe tabela. Vend pushimet në Shanghai përfshirë Shanghai Disney Resort e të tjerë. Janë mbyllur përkohësisht dhe shumë tragete janë ndaluar. Një tjetër tajfun Yagi vrau të paktën 4 persona dhe plagosi 95 të tjerë kur kaloi përmes ishullit jugor të Kinës, Hainan, këtë muaj, sipas autoriteteve kombëtare të motit. Yagi shkaktoi gjithashtu përmbytje të mëdha në Azin Juglindore duke vrarë qindra njerëz në Vietnam dhe Myanmar.